ka mundur 3-1 në ndeshin direkte rivalin e saj kryesor Partizanin dhe Vellaznia U19 është shpallur kampioni grupit A. Gjithçka ka ndodhur pas ndeshjes së sotme të luajtur në Pez Helmës të kryeqytetit në një përballje shumë përcaktuese, ku çbluvet e trajnerit Elvin Beqiri u mjaftonte edhe barazimi për të ruajtur vendin e parë, por në fakt ata kanë fituar. Diçka është shkëlqyer kur ke parasysh se sot skuadres i mungon 3 prej lojtarëve të saj më të rëndësishëm, mbrojtësi Isufi për arsye kartonash dhe Milotje Pusi që ishin grumbulluar me ekipin B. Megjithatë, këto mungesa ku çblut kanë arritur të shënojnë që në pjesën e parë me anë të sulmuesit Palushani dhe pjesa e dytë do të mbyllen 1-0 për Shkodranët. Edhe në të dytën loja është kontrolluar prej tyre, por në minutën e 75, pas një neglizhence të mbrojtjes së Vllaznisë për të larguar topin nga zona, ka përfituar Bajramaj për të kuqt, që ka barazuar shifrat. U duk se pas këtij goli presioni Partizanit për të kërkuar fitoren do të rritej, por në fakt nuk ka ndodhur kështu. Në minutën e 87, skuadra Kuqe Blu ka fituar të drejtën në një goditje dënimi, pak metra larg vijës së zonës së rreptësisë, dhe atë mërë përsipër ta ekzekutoi me sfushor Ibrahimi, i cili bën një kryevepër duke dërguar topin në trekëndësh dhe në këtë mënyrë rikthen edhe avantazhin tek Vllaznia, por ndeshja nuk do të mbyllej këtu. Në minutën e parë shtesë Çardaku që do të pengohej në mënyrë të parregullt brenda zonës nga një mbrojtës vendas dhe arbitri akordon 11 metrash. Nga pika e bardhësh Rajčević që e merr përsipër ekzekutimin e tij, duke i dërguar topin në rjet, përfundimisht 3-1 për ekipin Shkodran, që në këtë mënyrë mbyll fazën e dytë në vendin e parë në rënditje në kuotën e 65 pikëve. Pas përfundimit të ndeshjes së sotme është zhvilluar edhe ceremonia shpalljes së Vllaznisë U19, kampione të grupit A. Megjithatë, kampionati nuk mbaron këtu. Kjo skuadër tashmë do të ketë edhe dy sfida të tjera për të luajtur në mënyrë që të shpallet edhe kampione e krejt Shqipërisë.